Morin që fila me meshte vete t'i hajnë t'i bis. Ka qenë kjo mënyra protestës së tregtarëve dhe fermierëve të fshatrave të Shelqetit dhe Pistullit në bashkinë e Vaudesit. Tregtarët e Vaudedejës kanë dalë në protestë mëngjesin e së shtunës kundër transferimit të tregut në një vend tjetër, si dhe kanë denoncuar mos lejimin e tregtimit brenda një tregu pranë Shelqetit, në të cilin kanë tregtuar prej më shumë se 20 vitesh. Aty dek unit. Ma shkojnë me Lgush. Unë kam shkuar me karrocë kamojës, kalon me kalu autostradën. Çoj ku i kam specat të s'mlen kush me shit. Që t'jo mon me dhe tu ba speca me më qitë mua atje, turbi zotit. Në 4 anë bosë në leme shqit, i tosë në leme shqit. Për arsy, din këta, kontrat që kanë këta bashkësi apun të. As dhe filës, dhe në që se filë atje, nësë këna punë. Për një kërë zonë dhe to, vjenë tonë më harë po këto. Mëlgush nuk shka të sa, ashtë të dëstrat. Kush në bleti në Mëlgush? Një i nuk vjenë. Ne modhe i në kamet në qanta. Të shtrija, ne shtunë nuk në len kush me shqit. Me nipet jena, s'me kënë pa nipet e kërë drejt, këna ble mët me prodhimin e fshatarve, këna orë këna shqiti do. Edhe kura kene në veri, tu ka kene pazari. Që i bojmë në kujma, ne jati jetu me dhe toks, ne jati vujt me jetu që s'din gjakush jetesin që e kana nasë e kokush. Na këtu jena ushqy ka 20 vjetë. Këtë treg nuk është sot, është treg sot 20 vjetë. I lidhën këtë vend. Na dim që na vim me shqiti to, e s'nale me shqiti. Mua dhe shkëndam, na këtu kena ushqy fëmijët tonë. Unë du me fitu buken, jam 64 vjeç. As kam pension, as kur gjatë, drita do të me pagu, ujnë do të me pagu. Për qa, jam tash 30 vjetë me këtë tregun. Ja kam fillu nga mjeta e këtu. Na asë dhe një nuk lërgat për i këtij vend. Si dhe të bëhet puna për i këtij vend s'lërgat kërkush. Në shenjë revolte ata kanë protestuar duke hedhur produktet në rrugë, ndërsa të pranishëm në këtë zonë kanë qenë efektivët e policisë së rendit dhe të bashkisë. Prej 3 javësh fermierët e kësaj zone nuk lejohet të tregtojnë pranë tregut të Shelqetit, ndërsa kërkohet që të tregtojnë në tregun e Melgushës, i cili ndodhet disa kilometra larg. Ndërkohë prej 3 javësh fermierët e kësaj zone nuk lejohen të tregtojnë në këtë zonë, ndërsa u është konfiskuar edhe malli që shesin.